tem nga ajo ditë që është bërë mobilizimi i përgjithshëm nga shtabi i përgjithshëm, flusi ka qenë i mahnitshëm, nuk kemi pritur atë numër që ka ndarë. Se detyra kryesore e shtabit ka qenë që ti flusoj të fusë nga ato uçkësi djemtë e ri që janë brenda në Kosovë. Ndërsa ata që janë jashtë, ka dalë me një nen të veçantë që vetëm ata që janë duke ndetur, që nuk kanë ndonjë punë, që nuk kanë mundësi ta ndihmojnë materialisht ushtrinë shtrimtare, dhe atëherë duhet vinë ata fizikisht ta ndihmojnë.